Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku që ditë botën, kosi në mëngjes, shëron këto 3 sëmundje, ja si ta përdorni. Kosi është konsumuar nga njerëzit për qindra vjet, ai dallohet për vlerat e larta ushqyese dhe konsumimi i rregullt do të sjellë përfitime të konsiderueshme për shëndetin tuaj. Për disa, dëshira për të humbur në peshë mund t'i bëjë të kthehen në çdo lloj zgjedhjeje, qoftë një ushtrim derues me palestrën apo vëzhgimi i dietës së tyre, apo zakonisht një kombinim i këtyre gjërave. Sa i përket të dietës më të shëndetshme, kosi nuk është i rastësishëm në programin dietik të shumë dietologëve. Kos për një zorë tepër të shëndetshme. Shëndeti i zorrëve mund të mos jetë diçka për të cilën ju mendoni shpesh, por është thelbësor për të mbajtur një mënyrë jetese përgjithsisht të shëndetshme. Zorrët tona janë përgjegjëse për tretjen e ushqimit dhe thithjen e lëndëve ushqyese. Ndaj është thelbësore që ato të funksionojnë siç duhet. Një gjë e cila mund të ndihmojë në këtë proces është kosi. Nëna juaj gjithmonë thoshte të pini qumësht për kockat tuaja. Ndoshta ndryshe nga shumë gjërat e tjera kjo ishte diçka e vërtet. Por, në fakt, duhet të dini se edhe kosi gjithashtu mund të ndërtojë kocka të forta. Produktet e qumshtit, duke përfshirë këtu edhe kosin, janë burime të shkëlqyera të kalciumit, i cili është minerali kryesor i kockave. Kosi është gjithashtu i dobishëm për ata të cilët vuajnë nga osteoporoza. Kos për një humor më të mirë. Në mes të stresit të punës dhe çdo gjë tjetër që mund të na prish humorin, ne jemi të lëkundur her pas here. Ka shumë mënyra klasike për të përmirësuar humorin tuaj, si për shembull ushtrimi dhe gjumi më i mirë, por edhe ngrënia e kosit janë përforcues të mrekullueshëm të humorit. Në ditët e sotme është më e rëndësishme se kurrë që të kemi një sistem imunitar më të shëndetshëm për të luftuar sëmundjet dhe infeksionet. Një nga mënyrat për të forcuar sistemin tuaj imunitar është të konsumoni probiotik të cilët gjenden në kos. Duke ngrënë kos çdo ditë, ju e ushqeni traktin gastrointestinal me baktere të shëndetshme. Këto baktere të shëndetshme parandalojnë bizotërimin e atyre të këqijave, gjë e cila çon në përmirësimin e shëndetit të zorrëve dhe të sistemit tuaj imunitar. Konsumi i përditshëm i kosit përveç të mirave të tij mund të ketë edhe efekte negative, si për shembull, një nga disa avantazhet e kosit që mund të gjeni në treg është se disa marka janë të mbushura me sheqer i cili përfshihet në parfume dhe shurupe që shtohen për të krijuar një gamë të gjerë shijesh. Zgjidhni kos të thjeshtë dhe më pas shtoni frutat tuaja për të minimizuar rrezikun e sheqernave të fshehura. Mund të përkeqësojë problemet gastrointestinale. Ndërsa konsumimi i kosit mund të jetë i dobishëm për shëndetjen e zorrëve, ai gjithashtu mund të dëmtojë sistemet më të ndjeshme të tretjes. Në qoftë se ju jeni intolerant ndaj laktozës ose nëse nën produktet e qumshtit ju fryjnë, atëherë ju duhet që të shmangni kosin. Kosi mund të kontribuojë gjithashtu në një gjendje të quajtur rrritje bakteriale e zorrëve të vogla. Nga ana tjetër, këtu ju do të mësoni të gjitha arsyet pse duhet që ta nisni ditën me kos. Kosi është një produkt i mrekullueshëm i cili është i mjaft i mirë për të konsumuar nga të gjitha moshat. Ai prodhohet nga fermentimi i qumshtit dhe është i pasur gjithashtu me proteina, kalcium, vitamin B6 dhe vitamin B12 dhe njëkohësisht probiotik. Ne këtu do të listojmë të gjitha arsyet kryesore se pse ju duhet që të konsumoni kos çdo ditë, ndaj ju ftojmë që ta dëgjoni këtë video. I bën mirë stomakut.
Kulturat e gjalla të cilat gjenden pikërisht tek kosi janë efikase kundër konstipacionit, diarres, inflamacionit të zorrëve dhe sëmundjeve të zorrës së trash e të tjerë. Këto probiotik përforcojnë sistemin tuaj imunitar dhe mbrojnë stomakun nga të gjitha infeksionet. Osteoporoza. Brishtësia e kockave vjen si pasojë e ndryshimeve hormonale dhe gjithashtu mungesës së vitaminave D dhe kalciumit. Kosi është i pasur me kalcium dhe konsumimi i rregullt i tij mund të përforcojë imunitetin dhe të mbrojë stomakun tuaj nga të gjitha infeksionet. Osteoporoza. Brishtësia e kockave vjen si pasojë e ndryshimeve hormonale dhe mungesës së vitaminave D dhe kalciumit. Kosi është i pasur me kalcium dhe konsumimi i rregullt i tij përmirëson strukturën e kockave. Tensioni i gjakut. Studimet kanë konfirmuar se produktet e bulmetit kanë aftësinë të rregullojnë tensionin e gjakut. Me sasinë e duhur të produkteve me pak yndyrë, rreziku i tensionit të lartë të gjakut bie me 50%. Pesha. Kosi është ideal për të kufizuar kaloritë. Ai shuan urinë dhe nepsin për ushqime të ëmbla. Pasi përthithet kalciumi nga kosi ndikon që qelizat e yndyrës të ulin prodhimin e kortizolit, ndërkohë që aminoacidet djegin yndyrën e tepërt. Rekomandimet gjithnjë vlen për kosin me pak yndyrë. Skuqet e lëkurës tek bebet. Ky ushqim është ideal për lëkurat e ndjeshme të bebeve. Ato ju mund ta përdorni për të trajtuar skuqet në lëkurë të cilat janë të shkaktuara nga pelenat. Vitaminat. Kosi përmban fosfor, kalium, jod, zink, vitamin B5 dhe B12. Kjo e fundit është një vitaminë shumë e rëndësishme për rruazat e kuqe të gjakut dhe për sistemin nervor. E ftohura. Kur imuniteti është i fortë, do të mposhtë viruset ose bakteret. Konsumoni 150 deri në 200 gram kos në ditë për t'i shpëtuar simptomave të ftohurës, gripit dhe problemeve me fytyn. Ky produkt përgjysmon shanset e shfaqjeve të këtyre sëmundjeve. Shëndeti i lëkurës. Kosi është një nga kurat më të mira për femrat. Ai përmirëson lëkurën, shtrëngon poret dhe jep lëkurës elasticitet dhe shkëlqim. Kosi është i dobishëm kundër simptomave të plakjes, ankthi më i keq për shumë femra. Shëndeti i flokëve. Kosi është i dobishëm edhe kundër flokëve të thatë dhe të hollë. Ai forcon çdo qime të flokut dhe pastron skalpin nga zbokthi. Sigurisht që kosi duhet të jetë nga ai i cili përgatitet me far dhe jo i përpunuar. Kosi po ashtu është një ndër produktet të cilin mund ta përgatisni fare lehtë në shtëpi. Ju duhet 1 litër qumësht i paskremuar, 1 filxhan kosi zënë në shtëpi. Për rezultatin më të mirë, ju sugjerojmë që në fillim ta ngrohni qumshtin deri në temperaturën 80 gradë Celsius, derisa gishti i vogël i dorës ta durojë. Nëse ju e ngrohni qumshtin, bëni të mundur që të përfitoni një sasi më të përqendruar të tij. Kur të shohim avull që del nga sipërfaqja e tenxherës, e largojmë nga zjarri dhe e lëmë që temperatura të ulet. Nëse doni, mund ta përzini me një lugë në mënyrë që ai të ftohet më shpejt. Në një enë hermetike, qelqe ose porcelani, hedhin farën e kosit duke e sheshuar në të gjithë sipërfaqen dhe ngadalë shtojmë nga pak qumshtin. Me ndihmën e një lugë druri e trazojmë në mënyrë që të formohet një masë homogjene. Më pas shtojmë edhe pjesën tjetër të qumshtit, e trazojmë përsëri dhe më pas i vendosim kapakun enës. Ne ju sugjerojmë që enën ta vendosni brenda një qeseje dhe më pas ta mbuloni me një pecetë të trash kuzhine. Vendoseni enën në një vend që të mos lëkundet dhe të jetë pak e ngrohtë dhe lëreni për rreth 3 ose 4 orë në varësi të temperaturës së ambientit, në mënyrë që masa e kosit të bëhet e dendur dhe e plotë. Pasi orët të kenë kaluar, zbuloni enën e qelqit, por tregoni kujdes që të mos të lëkundni shumë. Hiqeni kapakun, lëreni disa minuta dhe më pas vendoseni në frigorifer në mënyrë që kosi të mpikset plotësisht. Mirë po duhet të dini,
Informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos t'i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.